Ftoj tani të votoni për kandidaturën e zotit Matia, Laza Matia, si kryetar të Shoqatës Rajonale të Futbollit Shkodër. Do t'ju shpreh mirënjohjen time të sinqertë dhe besimin për mbështetjen që më keni dhënë duke më përzgjedhur si kryetar të Shoqatës Rajonale të Futbollit Shkodër. Mandati i ri përfaqëson një përgjegjësi të madhe, por aq edhe një mundësi të çmuar për të vazhduar punën tonë drejt përparimit dhe forcimit të futbollit rajonal. Besoj fort se së bashku do të përballojmë çdo sfidë dhe do arrijmë objektivat tona.